Një qytet i vogël serb në kufi me Bosnjë e Hercegovinën është bërë kryefjale debateve këto kohë. Presidenti serb Aleksandar Vučić vizitoi Pribojën me qëllim që, siç tha ai, të ulte tensionet ndëretnike. Por analistët thonë për Deutsche Welle se vizita kishte si qëllim vetëm ta prezantonte atë para bashkësisë ndërkombëtare si një faktor paqe dhe stabiliteti. Incidentet që ndodhën ditët e fundit në Pribojë kanë shqetësuar dukshëm popullatën bosnjake në këtë qytet. Gjatë krishtlindjes ortodokse më 7 janar, një grup të rinj të paidentifikuar kënduan: "Është krishtlindje, qëlloni me armë mbi xhamit." Ndërsa disa ditë më parë, një grup policësh kufitar në Pribojë kënduan këngë ku bëhet thirrje për përsëritjen e krimeve të Srebrenicës, Vukovarit, Novi Pazarit dhe Sjenicës. Ndaj 12 policëve ka filluar procedura disiplinore. Ministri Aleksandar Vulin deklaroi se në Ministrinë e Punëve të Brendshme nuk ka vend për sjellje të tilla dhe njoftoi se është krijuar një grup pune e se organet disiplinore do të vendosin për dënimin e policëve. Por ndërkohë, ka zëra si ai deputeti të Partisë Aksioni Demokratik në Sandžak, Enis Imamović, që thotë se vetë institucionet serbe inkurajojnë dhe lejojnë për hapjen e urrejtjes ndërnacionale dhe fetare. Disa organizata joqeveritare ndërkohë thonë se Serbia ka zhvilluar për muaj të tërë një fushat për mbrojtjen e kriminalëve të luftës, ndërsa gjua e urrejtjes në rrjetet sociale ka krijuar një atmosferë intolerance. Dhe shteti reagon butë ose nuk reagon fare në raste të tilla. Për Sonja Biserkon, kryetare e Komitetit Helsinkit për të drejtat e njeriut në Serbi, incidentet duhet të shihen si pjesë e atmosferës së përgjithshme, që krijohet nga mediat e kontrolluara nga shteti dhe ajo pjesë e komunitetit akademik që promovon këto stereotipe për boshnjakët në Serbi apo për muslimanët në Ballkan në përgjithësi.